Komisioneri Shtetor i Zgjedhjeve pranoi kërkesën për regjistrimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë për zgjedhjet e pjesëshme lokale të 6 marsit, duke pranuar pjesërisht kundërshtimin e paraqitur nga PD. Kontestimi se listë blu lidhej me prezencën e Komisionit të Rithemelimit si një nga forcat përbërëse të koalicionit. E pa mundsojnë, sado që kemi dëshirën dhe vullnetin e mirë, që të regjistrohet ky koalicion në atë formë, në atë përmbajtje që është paraqitur përpara Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Një, sepse i mungon afati, dhe dy, sepse ka përfshirë një parti politike që nuk ka pikën e vullnetit, as pikën e dëshirës për të qenë në një koalicion zgjedhor të atill. LSI, që përfaqëson në KQZ koalicionin, replikoi më shumë në aspektin politik se ligjor. Dëgjova me shumë kujdes kolegun Logu. Recidivizmi i partisë tij në humbjet e një pasnjëshme nuk mund të justifikohet me kërkesat këtij karakteri që nuk përmbajnë as element ligjit, po as element minimal të logjikës themi të zgjedhjeve. Po me sa shoh, ato që janë direktivat politike të dhëna për ti nga ai që mban me çdo kusht një parti politike duke blinduar dhe dyert e saj, nuk kanë të bëjnë vetvete me ato që janë kriteret, karakterit e procedurës dhe të ligjit. Për t'i dhënë fund debatit me spalve, komisioneri Celibashi vendosi të modifikonte kërkesën për regjistrim, duke hequr Komisionin e Rithemelimit si pjesëtar të koalicionit. Vendosi që të regjistrohej si subjekt zgjedhor pjesëmarrës në zgjedhjet e pjesëshme vendore për kryetar të bashkisë që do zhvillohen në datën 6 mars 2022, koalicionin e partive politike Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokristiane e Shqipërisë. Emri i koalicionit është Shtëpia e Lirisë me shkronjat administrore SHL. Partia udhëse e koalicionit është Partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Regjistrimin e këtij koalicioni sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi e cilësoi si zyrtarizimin e asaj që e konsideroi si Shtëpia e Lirit. Demokratët nuk i lidh asgjë me këtë aleancë, theksoi Bardhi, sipas të cilit në këtë zgjedhje ka vetëm një PD.